Parashikimet e pabesueshme të Nostradamusit për shqiptarët, mister, histori dhe paralajmërime që vazhdojnë të diskutohen edhe sot. Në historinë e njerëzimit kanë ekzistuar shumë figura misterioze që pretendohet se kanë parë të ardhmen, por shumë pak prej tyre kanë mbetur kaq të famshëm dhe të diskutuar sa Nostradamus. Edhe sot, qindra vite pas vdekjes së tij, librat dhe vargjet e tij vazhdojnë të analizohen nga studiues, historianë dhe njerëz që besojnë se brenda tyre fshihen paralajmërime për të ardhmen e botës. Por ajo që shumë pak njerëz e dinë, është se disa interpretime të shkrimeve të tij janë lidhur edhe me rajonin e Ballkanit dhe me popullin shqiptar. Disa studiues alternativë pretendojnë se në disa nga katrenat e tij Nostradamusi ka përshkruar ngjarje që lidhen me tokat shqiptare, me luftrat në Ballkan dhe me një rol të veçantë që ky popull mund të ketë në historinë e Europës. Për ta kuptuar këtë mister, duhet të kthehemi në shekullin e 16. Nostradamusi lindi në vitin 1503 në Francë dhe u bë i njohur për librin e tij të famshëm Les Prophéties, një koleksion me qindra katrena poetike që shumë njerëz besojnë se përmbajnë parashikime për të ardhmen. Këto vargje janë të shkruara në mënyrë shumë të paqartë dhe simbolike. Për këtë arsye, për shekuj me radhë njerëzit janë përpjekur t'i interpretojnë dhe t'i lidhin me ngjarje të ndryshme historike. Disa nga interpretimet më të përfolura lidhen me rajonin e Ballkanit, një zonë që historikisht ka qenë shpesh në qendër të konflikteve dhe ndryshimeve të mëdha politike. Në disa analiza të veprës së Nostradamusit, studiues alternativë pretendojnë se ai ka përshkruar një rajon malor në juglindje të Europës, ku një popull i vogël por i fortë do të mbijetojë mes shumë perandorive dhe do të ruajë identitetin e tij për shekuj me radhë. Shumë njerëz kanë lidhur këtë përshkrim me territorin e Albania dhe me historinë e popullit shqiptar i cili ka kaluar përmes shumë periudhave pushtimesh dhe ndryshimesh historike. Një tjetër interpretim i diskutuar lidhet me një figurë të madhe historike që sipas disa studiuesve mund të përputhet me heroin kombëtar Skanderbeg. Edhe pse Nostradamusi jetoi një shekull pas kohës së Skënderbeut, disa interpretues besojnë se vargjet e tij mund të përshkruajnë legjendën e një luftëtari nga një tokë malore që i reziston një perandorie të madhe. Historia e shqiptarëve është e lidhur ngushtë me përplasjet mes perandorive të mëdha. Për shekuj me radhë, këto toka kanë qenë pjesë e Ottoman Empire, një nga perandoritë më të fuqishme në histori. Në këtë periudhë, shumë kryengritje dhe përpjekje për liri u zhvilluan në rajon. Disa interpretues të Nostradamusit pretendojnë se në disa vargje ai ka përshkruar një kohë kur popujt e Ballkanit do të kërkonin lirinë e tyre dhe do të përpiqeshin të krijonin shtete të pavarura. Në fillim të shekullit 20, rajoni i Ballkanit u përfshi në konflikte të mëdha që ndryshuan hartën e Europës. Në vitin 2012, Albania shpalli pavarësinë e saj pas shekujsh nën sundimin osman. Disa njerëz që studiojnë veprën e Nostradamusit besojnë se disa nga vargjet e tij mund të interpretohen si paralajmërime për këtë periudhë të trazuar në Ballkan. Por misteri nuk ndalet këtu. Në disa interpretime moderne, disa studiues pretendojnë se Nostradamusi mund të ketë përshkruar edhe një rol të ardhshëm për shqiptarët në zhvillimet e Europës. Sipas këtyre interpretimeve, një popull i vogël nga një vend malor në Ballkan mund të ketë një ndikim më të madh se sa mendohet në historinë e ardhshme të rajonit. Sigurisht, duhet theksuar se këto janë vetëm interpretime dhe jo prova të qarta historike. Shkrimet e Nostradamusit janë simbolike sa mund të interpretohen në mënyra të ndryshme. Megjithatë, fakti që vepra e tij vazhdon të diskutohet edhe sot tregon se sa i madh është ndikimi i kësaj figure misterioze në imagjinatën e njerëzimit. Në epokën moderne kur bota përballet me konflikte, kriza dhe ndryshime të mëdha politike, shumë njerëz rikthehen tek shkrimet e Nostradamusit për të kërkuar shenja dhe paralajmërime për të ardhmen. Disa besojnë se brenda vargjeve të tij mund të fshihen mesazhe për periudha të vështira që njerëzimi mund të përjetojë. Të tjerë mendojnë se këto janë thjesht interpretime që njerëzit i bëjnë pasi ngjarjet kanë ndodhur. Megjithatë, Një gjë është e sigurt, Nostradamusi mbetet një nga figurat më enigmatike në historinë e parashikimeve. Për shqiptarët ideja se një nga profetët më të famshëm të historisë mund të ketë përmendur në mënyrë simbolike rajonin e tyre është një temë që vazhdon të ngjallë kuriozitet dhe debat. A janë këto vetëm rastësi dhe interpretime të lira, Apo ndoshta në vargjet e tij fshihet vërtet një histori që ende nuk e kemi kuptuar plotësisht? Ndoshta përgjigja do të mbetet gjithmonë një mister, por një gjë është e sigurt, historia e shqiptarëve e mbushur me rezistencë, mbijetesë dhe transformime të mëdha vazhdon të jetë një nga historitë më interesante në Europë. Dhe ndoshta diku mes vargjeve të tjera të Nostradamusit, disa njerëz besojnë se kjo histori ishte parashikuar shumë kohë më parë. Dhe misteret e fshehura në parashikimet e Nostradamusit për shqiptarët. Por historia bëhet edhe më misterioze kur disa studiues të teorive historike fillojnë të analizojnë më thellë vargjet e tij. Sipas tyre në disa nga katrenat e tij përmendet një rajon malor në juglindje të Europës ku një popull i vogël do të përballej me shumë luftime dhe pushtime, por megjithatë nuk do të zhdukej kurrë. Ky përshkrim i ka bërë disa studiues të mendojnë për rajonin e Ballkanit, një zonë që për shekuj me radhë ka qenë në qendër të konflikteve mes perandorive të mëdha. Brenda këtij rajoni ndodhet edhe Shqipëria, një vend i vogël që ka kaluar shumë periudha të vështira historike. Disa interpretime misterioze flasin për një kohë kur bijtë e maleve do të ngriheshin për të mbrojtur tokën e tyre kundër një force shumë më të madhe. Kjo ka bërë që disa historianë alternativë ta lidhin këtë përshkrim me figurën legjendare të Skënderbeut, i cili në vitin në shekullin e 15 udhëhoqi rezistencën kundër Ottoman Empire. Megjithatë, disa studiues besojnë se Nostradamusi nuk po fliste vetëm për të kaluarën. Sipas tyre, disa nga vargjet e tij mund të jenë një paralajmërim për të ardhmen e Ballkanit dhe për rolin që ky rajon mund të luajë në ngjarje të mëdha globale. Në disa interpretime moderne përmendet ideja se Ballkani mund të bëhet përsëri një pikë strategjike në Europë. Historia ka treguar se shumë konflikte të mëdha kanë filluar pikërisht me këtë rajon. Madje, edhe fillimi i Luftës së Parë Botërore lidhet me një ngjarje që ndodhi në Sarajevë. Disa teoricienë të mistereve thonë se Nostradamusi mund të ketë parashikuar një periudhë tjetër tensioni në Europë ku rajone të vogla mund të kenë rol më të madh se sa mendohet. Por misteri bëhet edhe më interesant kur disa interpretime flasin për një popull që do të mbijetojë në mes të shumë stuhive historike dhe do të ruajë gjuhën dhe identitetin e tij. Për shumë njerëz, ky përshkrim duket se përputhet me historinë e shqiptarëve të cilët kanë ruajtur gjuhën dhe kulturën e tyre përmes shekujve të pushtimeve dhe ndryshimeve politike. Një tjetër teori interesante lidhet me një periudhë të ardhshme në të cilën rajoni i Ballkanit mund të bëhet një urë lidhëse mes lindjes dhe perëndimit. Për shkak të pozicionit të tij gjeografik, Ballkani ka qenë gjithmonë një vend ku përplasen kultura, fe dhe interesa strategjikë. Disa analistë të mistereve besojnë se Nostradamusi mund të ketë përshkruar një kohë kur një vend i vogël në këtë rajon do të ketë një rol më të madh në stabilitetin e Europës. Sigurisht, është e rëndësishme të theksohet se këto janë interpretime dhe jo prova të drejtpërdrejta. Vargjet e Nostradamusit janë aq të paqarta sa mund të interpretohen në mënyra shumë të ndryshme. Megjithatë, fakti që njerëzit vazhdojnë t'i analizojnë edhe sot, tregon se sa i madh është misteri që rrethon veprën e tij. Disa njerëz besojnë se Nostradamusi ka ka parashikuar edhe periudha të vështira për njerëzimin në shekullin e 21, përfshirë konflikte të mëdha, kriza ekonomike dhe ndryshime të mëdha politike. Në këtë kontekst, disa teoricienë kanë filluar të shikojnë edhe rolin që rajoni i Ballkanit mund të ketë në zhvillimet e ardhshme të Europës. Por ndoshta misteri më i madh është ky. A janë këto parashikime vërtet mesazhe për të ardhmen apo janë vetëm interpretime që njerëzit i krijojnë pasi ngjarjet kanë ndodhur? Për momentin askush nuk ka një përgjigje të qartë, por një gjë është e sigurt. Historia e shqiptarëve mbushur me rezistencë, luftra dhe transformime të mëdha është një histori që vazhdon të tërheqë vëmendjen e shumë studiuesve dhe historianëve dhe ndoshta nëse dikush do të vazhdojë të kërkojë mes vargjeve misterioze të Nostradamusit mund të gjejë edhe interpretime të tjera që lidhen me të kaluarën dhe të ardhmen e këtij rajoni. A është e mundur që një profet i shekullit të 16 të ketë parë diçka për një popull të vogël në Ballkan? Apo ndoshta kjo është thjesht një histori që njerëzit e kanë ndërtuar për të shtuar edhe më shumë mister. rreth një prej figurave më enigmatike të historisë? Këtë pyetje ndoshta historia do ta zbulojë vetëm me kalimin e kohës. Por çfarë duhet të dimë për parashikimet misterioze për një figurë nga Ballkani? Një nga interpretimet më të diskutueshme dhe më misterioze të Nostradamusit lidhet me një figurë të ardhshme që, sipas disa teorive, mund të vijë nga rajoni i Ballkanit. Në disa analiza të katrenave të tij, disa studiues alternativë pretendojnë se Nostradamusi përmend një kohë kur një lider i panjohur nga një rajon malor në juglindje të Europës do të dalë në skenën ndërkombëtare gjatë një periudhe të madhe krizash globale. Sipas këtyre interpretimeve, ky person do të vijë nga një vend i vogël, por me një histori të gjatë rezistence dhe dhe luftrash. Për shumë studiues të teorive historike, ky përshkrim është i lidhur me rajonin ku ndodhet sot Shqipëria. Në disa prej këtyre interpretimeve thuhet se ky lider mund të shfaqet në një kohë kur Europa do të përballet me tensione të mëdha politike dhe ushtarake. Nostradamusi përshkruan një periudhë ku shumë vende do të përballen me konflikte dhe paqartësi për të ardhmen. Disa teoricienë besojnë se Në këtë moment, një figurë nga Ballkani mund të luajë një rol të papritur në stabilizimin e situatës ose në ndryshimin e rrjedhës së disa ngjarjeve. Kjo ide është e lidhur edhe me historinë e rajonit i cili për shekuj me radhë ka prodhuar figura të forta historike. Një nga shembujt më të njohur është është Skënderbeu, i cili në shekullin e 15 udhëhoqi rezistencën kundër Ottoman Empire dhe u bë një nga figurat më të njohura në historinë e Europës juglindore. Për disa studiues të mistereve kjo histori është një arsye përse Nostradamusi mund të ketë përdorur përshkrime simbolike për një figurë që vjen nga tokat e maleve dhe të shqiponjave. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se këto interpretime nuk janë të pranuara nga historianët zyrtarë. Shumë studiues të historisë argumentojnë se Katrenat e Nostradamusit janë aq të paqarta sa mund të interpretohen në shumë mënyra të ndryshme. Por pikërisht kjo paqartësi është ajo që i ka dhënë veprës së tij një mister që ka zgjatur për më shumë se katër shekuj. Në epokën moderne, kur bota përballet me ndryshime të mëdha politike dhe teknologjike, shumë njerëz vazhdojnë të kërkojnë në shkrimet e Nostradamusit për të gjetur shenja për të ardhmen. Disa besojnë se si mund të ketë parashikuar kriza të mëdha globale në shekullin e 21 dhe ndryshime të mëdha në rendin botëror. Në këtë kontekst, ideja e një figure nga rajoni i Ballkanit mund të ketë një rol papritur në historinë e ardhshme, është një teori që vazhdon të diskutohet në libra, dokumentarë dhe analiza të ndryshme. Por ndoshta pyetja më interesante mbetet kjo: A ishte Nostradamusi duke përshkruar një figurë reale që do të shfaqet në të ardhmen, apo këto janë vetëm interpretime që njerëzit i bëjnë për t'i dhënë më shumë mister shkrimeve të tij, për momentin askush nuk ka një përgjigje të qartë. Megjithatë, historia ka treguar shumë herë se edhe vendet më të vogla mund të luajnë role të mëdha në momentet më vendimtare të historisë.